njësoj si 91-shin siçi ishi parë të babëzitur. Të babëzitur, mamë. Ka që kështë shuar pak mëndësia. Ka që kështë shuar pak mëndësia. Dhe këtë të unë ngulkëm se pak të më jap një loj besushmërije smagut, në përgjithsi, ose besushmërije drejtësis mirë apo keq, pak apo shumë. Ti thua që ta nuk do bëjnë ashtu se kam frikë nga smagu? Jo këta, po të gjithë kryesisht, me pak të momentarisht djetë, pra mandati 2025-ës, për mendimin tim, nuk do jetë as PD-ja në fështatës, as i dirjama 2017-ës, po do jetë spak njëshi. 2025-a është spak njëshi. Qa është spak njëshi? Spak njëshi është gjithë puna e spakut që është bërë diri. Tani edhe është mandati spakut 2025-a. Spaku, tani po them spaku, se ne kemi marrë si shëmbu, po gjithë organet drejtsis, katalizatoris, regulusi, shoqëris, është drejtsia. Dhe unë mendoj që nuk ka rëndësi të fillojmë nga partit e reja, apo partit e vjetra. E para duhet fillojmë së pastrimin, nëse së funksionon sistemi i drejtsis, nuk funksionon as i gjën këtë vënd. Drejtsia e bën pastrimin dhe nga këta fidanët vjetër dhe këta të rriti që orienton që të asjelin ide, ide të reja, si kurse pretendon Zoti Prifti. Tani, nëse nuk ecim me drejtsin, drejtsia për mendimin tim është i pari që të bëjë ndryshimi. Pandaj, në dëshirën time, në vizionin tim, mendoj se 2025-a duhet quhet spak njëshi. Jo, ke dakord, po unë jam ide që e vendos qytetarët. Po spak njëshi është spaku. Nuk e vendos qytetarët në mandatë. Duhet e vendosin qytetarët. Po si, po qofse se ishe spaku, dhe ishte akoma, për shumë, Arbena Metaj dhe ishte në kandidat. Po, Arbena Metaj së ojqin spaku. Pa nuk së kushe. Partia dhe vë, partia dhe hegjula. E zemë, për marrë një shëmbull së sëmë. Ose e vunë ramën. E vunë u zjodhë ramën pra në të këmisë në 25. Nëse e mërën spaku. Qa nuk zjetë rama? Nuk zjetë rama thua nëse e shpaku? Jo, zjetët, për mu të amari të thrasi spaku për një haberë të mirë, a kupton? Dhe pra, për shpo spaku që e vendosë kush është kryeministri, është për spaku kush janë... A duhet funksionë e këshurët që tjetë spaku që vendosë? Po që bëtë këshu funksionë në drejtësia, nuk funksionë me... Në ideja kësaj drejtësis që... Mu mos jemi dakord, nuk jam të pjesë... Unë jam shumë dakord për drejtësirë, ma. Ky vënd, donë, unë them që në këtë vënd problemë i madhë është mungesa meritokracisë. Dhe meritokracia është drejtësia që thotë, jam shumë dakord. Jam shumë dakord. Drejtësia në të gjithë halkat, e nuk e kam të drejtësia vetëm e... Mi po, unë si ekonomist përpiqem të identifikoj korelacionet, shkak pasoj. Donë, fakti se unë jam lagur tani nuk do thotë se bie shi ashtëra. Donë, dy gjera nuk jam detyrimisht i lidhura me njëra tjetër. Por, shkak pasoj. Gjithë me thënë, nga një kra, ne jemi i vëndi që ka rënjen më të madhe të prodhimit industrial, a që industri sa kemi një kanat që abonojme, dhe akord? Rënjen më të madhe të përkejsimit të indeksit njërzor, rënjen më të madhe të përkejsimit të kushtet jetjesës, rënjen më të madhe përsa e përket forcës intelektuale që është në kadrat akademike një në mjekësi 2, rritjen më të madhe të shfrenuar të ndërtimit në Shqipëri pa kriter, pa limit, zero kriter, hyrjen në mas të paras të pisët, hajde ta qojnë gritë pakten, bërjes telef të euros si asë njëherë një historinë demokratike të Shqipëris, pra është bërë euros i legene komplet, 0.95, nuk del një burë ekonomistë të Shqipëri të shpigoj pse euro është bërë legene komplet, dhe nga i kratë tjetër, ti ke hyrjen e paras të mas, pra i ketë gjitha këto gjirat, a shqyqare fare, lurëzimin e call centrave, një call centrë që një vëmë për 2 milion euro, i ke këto mes Tiranës, mes Ditës, mes Shqipërisë, pra a i thot investitor strategjik, po pëse s'bëjmë në unë ti investitor strategjik, dhe nga kraut tjetër, pra e a i sekund, kemi këtë, që është ndodhia praktike ekonomisë reale Shqipërisë, dhe kemi nga kraut tjetër këtë drejtësi që thot i spaku. Po mundet që këto, mundet të gjitha prokuroria, që da gjojnë njerëzit spaku. Gjukata, apo jam kam betë spaku. Ure gjandarmëria e bashës, qa do një fosti juve? Por e spaku e përmblodha, por drejtësia këtë gjionë. Ky korpus i madhe institucionë të bëndrejtësini këtë vënda, akord? Pra, të dyja këto, si mundet të avancojnë paralelisht në një vënd?